Gjykata kushtetuese ka marrë në shqyrtim kërkesën e Partisë Demokratike për shpalljen si antikushtetues të ligjit për ndarjen e re territoriale. Demokratët argumentuan para trupës gjykuese se ky ligj bie të paktën në 5 pika në konflikt me ligjin themeltar të shtetit. Qoftë në aspektin formal, kanë miratuar në shumicë përshpejtuar, por kanë cënuar nuk janë konsultuar me popullin, kjo është një kërkesë fare e qartë e kushtetutës, kanë prishur hierarkinë e normës, kanë shfujizuar komunën dhe këshillin e komunës dhe kryetarin e komunës që janë të përcaktuar në kushtetuta, kanë cënuar barazinë e votës dhe ajo që është më e keqja nëpërmjet këtyre ndryshimeve janë pothuajse duke futur në kolaps procesin e përgatitjes së zgjedhjeve që fillon shumë shpejt. Të gjitha këto pretendime sipas deputetit Oerd Bylykbashi evidentojnë qëllimin e vërtetë të kësaj ndarje që sipas tij është ai zgjedhor. Ndaj Bylykbashi ripërsëriti edhe një herë qëndrimin e demokratëve se nuk mund të ketë zgjedhje me këtë hartë. E kemi deklaruar që me këtë hartë territoriale nuk mund të ketë zgjedhje. Por i ndryshëm është mendimi i majorancës. Deputeti socialist Armando Subashi tha se nuk ka shkelje të procedurave parlamentare, ndërkohë që sipas tij ndarja re territoriale nuk cënon barazinë e votës, duke hedhur poshtë dhe çdo pretendim se kjo ndarje ka qëllime elektorale. Besoj që nuk provon atë që pretendojnë kërkuesit, që krijimi i bashkive të reja apo harta që është konfiguruar është bërë mbi kritere politike. Trupa gjykuese kushtetuese nuk i fshehu kritikat për të dy palët politike kur vjen puna në gjetjen e konsensusit për reforma kaq të rëndësishme. Çishte këngut, pse për 3 muaj themi. Ja, çishte këngut, a nevojitet një përpjekje më e madhe që detyrimisht një reformë kaq madhore të mos përfundon të kështu, siç ka përfunduar. Me kaq kontestime, ky është shqetësimi gjithmonë si gjyqtar kushtetues flas. Nëse kjo reformë nuk do të mbyllej në ato afate që u mbyll, sigurisht kjo rrezikonte që të mos zbatohej në zgjedhjet që ne kemi në prag. Ne shqiptarë dhe kemi të lehtë të bëjmë rolin e më shumë të kritizerit sesa të kontribuesit. Gjykata kushtetuese ka administruar të gjitha provat dhe argumentat e palëve politike, të cilat do t'i shqyrtojnë në themel për të marrë një vendim brenda pak ditësh mbi fatin e ndarjes së re territoriale.